Kapitulli 1 një, një ambicje për të nderuar Në qoftë se dikush dëshiron të bëhet për shkopë, dëshiron një pun të mirë. Një Timoteut, kapitulli 3, vargu 1 Dhe ti kërkon gjërat të më dha për vete, mos si kërko. Jeremia, kapitulli 25, vargu 5 Kapitulli 3, vargu 5 Shumica e të kryshterve janë të rezervuar në lidhje me aspirimin për u dhe qësi. Ata janë të pasigur të nëse është apo jo krejtësisht e drejtë që një person të dëshiroj të bëhet drejtues. Në fund të fundit, a nuk është më mirë që pozita të kërkoj personin e jo personi pozitën? A nuk ka shkaktuar pozita rënjën e disa drejtuesve të mëdhejnë të kishës njerëz që ran viktima të sëmundjes më të rëndë të mendjeve fisnike, Shakespeare shprehu një të vërtetë thelbësore kur personazhi i tij, Wilsi, i tha gjeneralit të madh anglez. Cromwell, të urdhëroj flak i ambicjet, nga i më katra në e si mundet një njeri të herë, imazhi i krijuesit të tij, të shpresoj që të përfitoj prej saj? Pa dyshim që të krishterët duhet i rezistojnë një lojt të caktuar ambicieje e ta heqin qafe atë nga jetët e tyre. Por ne, duhet i pranojmë ambicijet e tjera si të fisme, të denja dhe të nderueshme. Dy vargjet në filim të këti kapituli, japin një paralajmërim dhe një inkurajim për ta bërë më të qartë ndryshimin. Kur ambicja jonë është që të jemi të dobishëm në shërbesën e përëndisë, për të realizuar potencialin më të mirë të përëndis një të tona, ne mund t'i kemi parasysh të dy këta vargje dhe t'i mbajmë në tension. Pjesë e këti tensioni është edhe ndryshimin ndërmjet situatës e palit dhe tonës. Ne mund t'a kuptojmë deklaratën e ti në lidhje me prestigjin dhe respektin që u je për drejtuesve të kryshterë sot. Por pali, nuk i kishtë ndërmënd këto gjëra, Në kohën e tij, një peshkop përballej me rreziqe të mëdha dhe me përgjegjësi të vështira. Si shpërblim për drejtimin e kishës ishin mundimet, pakënaqësit, për buzje dhe refuzimet. Drejtuesi ishte i pari ndaj të cilit hapej zjarri i përsekutimit, i pari në radhë për të vuajtur. I pari në këtë drit, inkurajimi i palit Nuk dukeja që i hapur ndaj keq përdorimit nga njerëzit që kërkojnë thjesht një status në kish. Ata që shtiren nuk do të kishin aq borëri sa për të ndërmar një detyr tyrë ka që të vështirë. Në arrethanat e vështira të shekullit të parë, edhe të kryshteret më të patundur, kishin nevoj për inkuraim dhe stimuj për të drejtuar. Pra ndaj pali, e quajti u dheqsin një ambicjet të nderueshme por në disa pjesë të caktuara të botës, të krishterët e sotëm përballen me të njëjtën situatë. Drejtuesit e kishës në Kin vuajtën shumë prej komunistëve. Pastori i Tuvës së vogël Little Flock në Nepal bëri disa vite burg, edhe pas lirimit të antarëve të kishës. Sot, në shumë zona ku ka trazira, udhëheqësia shpirtërore nuk është një detyrë për ata që kërkojnë përfitime të qëndrueshme dhe kushte të mira pune. Pali në për punën e drejtimit të kishës, dhe tyra më rëndësishme në botë. Kur motive tona janë të duhura, kjo pun nëzjerë përfitimet të përjetëshme. Në kohën e palit, vetëm dashuria e thellë për krishtin dhe shqetësimi i vërtet për kishën, ishin ato që mund t'i motivoni njerëzit për të drejtuar. Por në kulturat të ndryshme, sot, kur udhëqësia e krishterë mbart prestigj dhe privilegje, njerëzit aspirojnë të bëhen udhëheqës për arsye pothuajse të padenja dhe për interes vetjak. Prandaj Jeremia i tha Barukut, një këshill shumë të mençur dhe të thjesht. Dhe ti kërkon këto gjëra të mëdha për vete? Mos i kërko. Jeremia kapitulli 45 vargu 5. Profeti nuk po dënonte të, të gjitha ambicjet si të më kachme, por a i po u drejtoj atyre motiveve egoiste që bëjnë të gabuar ambicjen, gjëra të më dha për veten. Të dëshirosh të jeshi math nuk është më kachme, është motivimi a i që përcakton karakterin e ambicjes. Zotë yn, kur nuk mësoj kunder dëshires për të arritur gjërat të më dha, por nga anë atjetër, a i ekspozoj, dhe i dënoj motivet e padenja. Të gjithë të krishterët janë thirrur për të zhvilluar talentet e mëdha nga Perëndia, për të shfrytëzuar në maksimum jetën e tyre, për të zhvilluar në maksimum fuqitë dhe kapacitetet që ju janë dhënë nga Perëndia. Por Jezusi, mësoi se ambicia që përqendrohet te vetja është e gabuar. Duke folur me disa pastorë të rinj, që ishin gati për t'u emëruar, Drejtuesi i madhë misionarë, peshkopi Stefan Nil, tha unë jam i prirur të mendoj se ambicia në të gjitha kuptimet e rëndom të atësaj, është pëthuese gjithmonë e më katshme të një njeri i zakonshëm. Jam i sigurt që të i krishteri ajo është gjithmonë e më katshme dhe kjo është më e pa justifikueshme të një pastori e mëruar në detyrë. Ambicia që përqëndrojt në lavdine përëndis dhe në mbarvajtjen e kishës, është gjithmon një forcë fuqishme. Fjalla ambicje vjen nga një fjallë latine që ka kuptimin e fushatës për ngritje, bëhet fjallë për pozit. Kjo frazë sugjeron një shumë lojshmëri elementësh, dukje dhe aprovim shëqëror, popularitet, njohje nga kolegët, ushtrim të autoritetit mbitë të tjerët. Në këtë kuptim, njerëzit ambicioz gëzojnë fuqin që vjen me parat dhe autoritetin. Jezusi nuk ishte ko për ambicjet të tila të shtyra nga egoizmi. Drejtuesi i vërtet shpirëtëror, kur nuk do të bëj një fushat për ngritje në pozit. Jezusi shpalli një standart të rima dhe shtije për dishepujt e ti ambicioz. Ju e dini që ata që konsiderohen sundues të kombeve, i sundojnë ato dhe të mëdhenjtë e tyre, u shtrojnë bito pushtetin e tyre. Por kjo, zduhet të ndodhë midis jush. Madja i nga ju që do të dojtë të bëhet i math, do tjetë shërbetori juaj. Dhe kush nga ju që do tjetë i pari, do tjetë sklavi i të gjithëve. Marku, kapitulli 10, vargu 22-24 Këto deklarata mahnitëse, do t'i trajtojmë në një kapitull të më vonshëm. Ky pari madhor duhet të shqyrtojt që në fillim të qfar do studimi mbi u dhe Madhështi dhe u dhe e vërtet është aja për zhveten në shërbim të të tjerve dhe jo t'i lajkatosha po t'i shtysha ta për të të shërbyrë ty. Shërbimi i vërtet nuk bëhet kur pa kosto. Shpesh, a i vjen me një pagëzim të dhimshëm në vuajtje por drejtu e si i vërtet shpirtëror, përqëndrojt në shërbimin që a i apo a jo, do t'i bëj përëndis dhe njerëzve të tjerë. Jo në përfitimet dhe krenarin e postit të lartë zyrtar, apo titullit të shend. Ne duhet të synojmë të vem në jetë më shumë gjëra se që marim prej saj. Njën nga ironit më të mdhatë e historisë, është shpërfilja e plot e gradave dhe titujve, që njerëzit u japin njerëzve tha Samuel Brengle, predikuesi i madh i rizgjimit shpirtëror të Salvation Army, ushtria e shpëtimit. Vlerësimi përfundimtar i njerëzve tregon se historia nuk do të di as pak për gradën apo titullin që një njeri ka mbajtur apo për postin që ka pasur, por vetëm për cilësinë e veprave të tij dhe të karakterit të mendjes dhe zemrës së tij. Të, ti. të ndodh një herë që ambicia e dikujt të përshtatet me planin e përëndis për të dhe a i do të ketë një yllë polar gjithmon për parasyve për të drejtuar vazhdimisht për mes qëfar do deti. Sa do i pa anë që mund të duket a i. Shkroj Esti Gordon në një nga librat e ti të mirë njohur për përkushtimin. A i ka një busull që të regon me saktësi veriun edhe në mes të mjegullës, apostuhis më të egrë, dhe nuk ndikohet nga shkëmbind magnetik. Drejtu e si i math, konti Nikolaus von Zinzendorf në vitet 1700-1760 u tundua nga gradat dhe pasurit dhe në të vërteta i njihet gjërësisht nga titullin derit i shënuar edhe këtu. Por qëndrimi i ti ndaj ambicjes për mblidhejnë në një fjalit të thjesht. Unë kam një pasion, dhe a i është vetëm a i. Zinzëndorfi nga një person që kërkonte të, të mirën e vetë, u bëthe me luesi dhe drejtuesi i kishës moravjane. Pasuesit e ti, mësuan nga drejtuesi i tyre dhe i ran kryqe të rëthor botës me pasionin e ti. Që për para se puna misionaret ishte populore, apo e mirë organizuar, moravjanët themeluan kisha për te i deteve, të cilat kishin triher më shumë antarë se që kishin kishat e tyre në vendlindje, një arritje e pasakond kjo. Në fakt, një në 92 moravian largohen nga shtëpia për të shërbyrë si misionar. Nga që ne fëmijët e Adamit duan të bëhemi të mëdhenj, a i u bëj vogël. Nga që ne nuk duan të ulemi nga pozita jon, a i e për uli veten. Nga që ne duan të sundojmë, a i erdi për të shërbyrë.